me riksimin e shkollat të nxënësve për vitin 2024, Drejtoria e Arsimit ka kryer furnizimin e nevojshëm të institucioneve arsimore me lënd djegse e dru. Këto ditë ftohta dimri, procesi mësimor në shkollat e kopshtet e bashkisë Gjirokastër, vion normalisht dhe çdo njëra prej tyre ofron ambiente të ngrohta. Këtë e pohojnë vetë nxënësit dhe drejtuesit e tyre. Si është ambienti në klasën tuaj, ngrohtë apo ftohtë? Shumë ngrohtë. Me çfarë ngroheni këtu ju? Me kaldaj. Në klasë jemi ngrohtë se kemi të ndezur kaloriferët. Pra, nuk e nevojë të rrim me xhupa. Ne këtu jemi shumë ngrohtë, ne ngrohemi me kalorifer. Dhe këtë vit, ashtu si vitet e tjera, jemi plotësuar me naftë, shkolla ngrohet me kaldaj. Sigurimi i ambienteve të ngrohta për fëmijët është prioritet për bashkinë Gjirokastër. Të gjitha shkollat janë furnizuar në mënyrë të rregullt me karburant naftë. Dhe ndryshimi nga viti i kaluar është se kozgjatja e kaldajave shkon deri në 4 orë, që do të thotë që ngrohen mirë brenda sistemit mësimor të ditës. Po kështu kemi institucionet të tjera që ngrohen me druzjarit, të cilat furnizohen regullisht, nuk mungon absolutisht asnjë, dhe gjimnazia Simzeneli me furnizohet me pelet. Në bashkinë Gjirokastër, 13 institucione arsimore ngrohen me kaldaj, 1 me pelet dhe 12 me soba druri.